Përshëndetje dashur shikues, mirë se vini në Agora News. Do të flasim për fushatën elektorale, se çfarë po ndodh me këtë fushatë ku partitë politike dhe kandidatët po shkojnë drejt zgjedhjeve parlamentare të 11 majit. Për të folur për gjitha këto, ne kemi të ftuar avokatin e njohur Zaçe Islami. Zoti Islami, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, përshëndetje dhe gjithë teleshikuesve tuaj. Zoti Islami, si e gjykoni këtë fushatë elektorale ku nga njëra anë kryeministri Edi Rama fyen dhe ofendon shqiptarët, ndërsa nga ana tjetër kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha vijon që të jetë jo në një gjendje të mirë, po themi për ta përballuar këtë fushatë elektorale, duke qenë se ka bërë një sër gafash. Gafat, do të filloj nga fundi. Gafat që ka bërë Sali Berisha nuk janë as të parat as të fundit, dhe për moshën që ka është justifikuar. Dhe unë habitem si e lejojnë familjarët e tij ose dhe partia që të dalë të bëjë fushat në atë gjendje që është ai. Sëmundja dhe fatkeqësitë janë fatkeqësi, nuk janë për të share, për të kritikuar, por ajo që kritikoj unë në rastin e Sali Berishës është që të largohet sa shpejt dhe të lërë Partinë Demokratike që të bëj zgjedhjen e saj, të zgjedh kryetar të ri, të zgjedh frymë të re, të zgjedh njerëz të devotshëm për të konkuruar këtë përbindës që quhet Edi Rama, këtë rrugësh, këtë monster, këtë përfaqësues të denjë të partisë që drejton, se në fakt, mendimi im dhe jo mendimi im, po mendimi i gjithë njerëzve të ndershëm shqiptarë, burrave të këtij vendi, është që janë të tërë një lloj si ai, ata që i vjen nga mbrapa. Pse janë të tërë si ai? Sepse populli jon ka një proverb, një thënie shumë të bukur. Më thuaj me cilin je të them se kush je. Pra më trego shokun që të njoh ty. Pra këta, me fjalë të tjera, këta komunistë shqiptarë, se komunistë janë ata të bërë fjalë fare, që kanë mbetur komunistë me emrin e rilindje, kanë vënë në krye të tyre një kloun cirku, një palaco cirku, një njeri nga më ordinerët që mund të ketë në kjo tokë, e kanë vënë në krye të tyre dhe u tregon organet gjenitale. U thot burrave të Dibrës jeni çyryk. U thot grave të Dibrës ndani burrat, gjysmat e grave të ndajnë burra. I thot ati simpatizantit ti që ka për para, kur ai thot që filani është ndan nga i shoqi, po shpejt më atë bjerë këtu, i thot se ajo na duhet neve. Çfarë burri është ky? Po çfarë partie është kjo? Po çfarë politikanësh janë këta bastardë, këta pisa? Dje kaloj këtu se kam ngjitur me zyrën, kam zyrën elektorale të partisë Rilindja dhe kaloi kandidati Fatmir Xhafa. Dhe i thash, Fatmir, bëni të fala tërmet Peçit, i thash. Me bëj të fala, i thash, tërmet publicitarit. Dhe të sfidoj, i thash Fatmir Xhafës, të sfidoj, i thash, të vish me mua, të shkojmë në Tepelen, shkojmë në rrethin e Tepelenës, në Kurveles gjithandesja rruga është xham, dhe të shikosh mizerablin dhe pislloku që ka Tepelena, i thash. Po patjetër, tha, patjetër që nuk vjen, nuk bëhet fjalë fare, po e mbylli se s'kishte të thoshte se kishte edhe një 15 në këta sejmenet që vjen mbrapa për një rrog në bashki, se tërë punëtor bashkie i ka këtu, të tërë ata që vinë këtu janë punëtor bashkisë. Punëtor të bashkisë, punëtor të Ministrisë të Shëndetësisë, punëtor të ministrive, kështu në punësa të ministrive tjera, që vinë dhe shoqërojnë se qytetarë s'ka i kontakt me njerëzit nuk bën. Pra, zotëri, kjo fushat ka tamam fytyrën origjinale të komunistëve shqiptarë. Këta janë, si shikoni. Duke qenë se ju përmendët edhe Tërmet Peçin, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha e ka akuzuar atë nga Saranda se ai u ka dhënë drejtorëve të tij rreth 60 milionë euro duke futur duart në fondet e IPARD-it. Çfarë do të thotë kjo akuzë dhe
çfarë po ndodh në këtë rast ku nga njëra anë Partia Socialiste kërkon votën përmes kandidatëve të saj dhe nga ana tjetër dalin akuza të tilla? Tërmet Peçin e një gjithë Tepelena e gjithë jugu. Është tërmeti i bandave plachkitëse të 1997-ës në aksin Kakavi-Bemaliej. Figure e njohur e krimit, figure e njohur e bandave të armatosura, figure e njohur e vjedhjeve dhe të gjitha poshtësive që janë bërë në rrethin e Tepelenës dhe në jug të Shqipërisë, dhe para pak kohësh në mos gaboj me një nga kolegët tuaj, kam deklaruar dhe kam thënë në jug do vi dita që do shpërthej keq në jug. Dhe praktikisht shpërtheu është në nderin e mediave që vajtën dhe kanë zbuluar hajdutërin, makutërin, vjedhin e lahtarshme të pronës dhe të parave të shtetit që ka bërë Tërmet Peçi, i cili në bashkinë e tij ka vënë vetëm njerëz të rrethit familjar dhe miqësor të tij, të krushve, domethënë parafisin e gruas, parafisin e tij dhe ka gjetur dhe një rrugaç që ka sjell nga Kruja, një Lorenz Bami, të cilin e ka drejtor të rrugëve të urbanistikës, dhe kur e kam kërkuar atë zotrin që të vi të bëj të përcaktoj kufit e një prone që kanë një konflikt në progonat, ai as denjoi të fliste. Por është po ai Lorenz Bami, që kur i kemi vajtur me një nga luftëtarët e UÇK-s në zyrë, dhe i kemi thënë, hajde këtu dhe triqi policët bashkiak që ke vënë në Kodër që po punoj për ndërtimin e memorialit për martirët e vitit 1917 në Hormov të Tepelenës, janë vrarë 217 burra aty, 270 burra, dhe ai nuk denjoi as në priste, po mbylli derën bashkë me Tërmet Peçin. Pse? Sepse nuk i lejonte, se Tërmeti i ta dishësh, po ja them ta shikoj këtu. I ka shërbyer konsullatës greke në mënyrë perfekte. Nuk lejoi në asnjë mënyrë që të ngrihet memoriali Kodrës Tepelen dhe ka mbetur ashtu siç është. Dhe për turp të saj, ministrja e kohës, Mirela Kumbaru, që vazhdon konkuron akoma në Gjirokastër, tha që atje nuk lejohet të bëhet memoriali se është tok buke. Atje zotërisht Kodër. Është Kodër, tamam, është Kodër me mëlqinja dhe me shkurre. S'ka fare tok buke gjikundi. Por i komandon konsullata greke në Gjirokastër. Dhe këtë denoncoj publikisht, po është burr Tërmet Peçi të dalë dhe thotë që nuk na ka thënë kështu, se Brimedor nuk na lën këta, tha. Dhe Brimedor nga Gjirokastra kur ishim në zyrë. Pra kemi të bëjmë me bandik dhe me agent dhe me spiun dhe me hajdut dhe me kriminal të vendosur në krye të bashkisë Tepelenës. Tepelenën e kanë dhënë për kryke kriminalët. Popullin e Tepelenës e kanë zaptuar kriminalët, bandat e armatosura të Tërmet Peçit. Humbën djemtë e Tepelenës, djemtë e Gjirokastrës, humbën Kurvelesit për të vënë një drejtor të infrastrukturës atje të mirëthem, të transportit, dhe vene gjej një hajdut i cili siç doli dhe nga emisioni televiziv që bë për këtë gjë, ka vjedhur 18 milion euro në një kohë që Tërmeti një rrogu andan 5 punëtorëve. Ju nuk e dini se ç'bëhet Tepelen. Unë i bëj thirrje edhe nga ju spakut të shkojnë në Tepelen, sepse Tepelena është e mbaksur dhe nuk them kot. Po ju tregoj një dokument. Këtu zotëri. Ky dokument është një faturë për arkim thot me numër 168, datë 14/11/2023, nëpërmjet të cilës për të marrë 5 faqe letër format për lejen që ishte dhënë firmës Hako të merrte ujin e Peshgoranit, të Mesgoranit, më fal, dhe na ka kërkuar 1.222.000 lek të reja.
të vjetra. 1.222.000 lekë. Urdhë, fatura është me numër serie, i ka të tëra elementet e domosdoshëm dhe të nevojshëm. Numri serial i faturës është 0001450. Numri protokollit u thash dhe është firmosur nga një Rustem, a nuk e di se ka ky hoxha, se e ka shkruar si me këmbë të pulës, nuk lexoj, po shkollajt i gjendet. Pra, në Tepelen, po komandon dhe po kryeson krimi. Do shkojmë më tutje. Tërmet Peçi ka uzurpuar dhe ka marrë gjysmën e Perlës që është në Kurvelesh, në luftën e Vicës. Dhe ka ndërtuar ca baraka druri atje. Dhe tani kërkon që të bëj tenderin për të çuar energjinë elektrike atje me kablo, të cilin dhe atë patjetër që do ta bëj, do ta analizoj se ka komandantin se të tillë janë këta, të tillë parti e degeneruar, e degeneruar që kur u krijua në 42-shin që vranë njëri tjetrin, vranë që Malstafën, vranë të gjithë krerët, se në atë parti hyn dhe shumë nacionalistë shqiptarë që e donin vendin, të cilët i vranë pas shpine, siç vranë Asim Zenelin, Mustafa Matojiti, i vranë shokët e tyre. Pra një parti e degeneruar kriminale, e degeneruar që ka në parim të saj immoraliteti dhe krimin, se shkojnë bashkë ato të dyja, dhe ka vajtur, ka ndërtuar atje, ka marrë troje, ka ndërtuar ato baraka, çfarë s'ka bërë, po merr trojet e Nivicës. Në qendër të Nivicës janë disa ndërtesa që kanë qenë të familjes Runaj, të përmbysur ata nga pushteti kriminal komunist, dhe i ka hedhur. Po si i merr këto? Se duhet të gjejmë ku e gjeti mekanizmin, kë përdori Tërmet Peçi. Tërmet Peçi përdori një kriminal tjetër si vetja, hajdut të pronave, ish drejtori i ASHK-s Tepelenës Pollum Milori, i cili çka bërë, duke qenë se banorët pronarët e këtyre trojeve nuk janë në Nivicë, janë dikush në Durrës, dikush në Tiranë, dikush në Gjirokastër e tjera, i ka marrë dhe i ka hedhur në hipotek, në kadastër, si kur janë prona shtetërore. Pra vjedhja më sofistikuar, më poshtër, më kriminale që ka bërë, ky kriminal që quhet Pollum Milori. Dhe duke qenë se janë prona shtetërore, e ka shumë kollaj pasaj që shteti t'i marrë t'i shesi, pra t'i përveçoj klani i Tërmet Peçit dhe i Pollum Milorit, dhe t'u japin atyre që duan, njerëzve që duan. Pra vjedhen pasurinë, pronën e qytetarëve shqiptarë. Po kam edhe më, dhe do t'u dërgoj me screenshot atë dokumentin nëpërmjet të cilit Tërmet Peçi mashtron dhe vjedh nga shteti në një dorë të vetme 80.000 euro. Si i ka vjedhur? I ka vjedhur në mënyrë më të trash, dhe më të dukshme. Se çka bërë, bazën e fshatit në Nivicë e ka marrë para 15 vjetësh, sa u bën tani, 10 vjetësh, 12 vjetësh, e ka marrë për ta bërë shkollë. Dhe ka dhënë dhe tenderin, ka dhënë dhe parat. Parat i ka marrë jo i zoti i objektit, jo pronari i objektit, po i ka marrë Tërmeti me njerëzit e tij me justifikimin që ajo do bëjë shkollë. Ajo nuk është bërë, dhe sot e kësaj dite nuk është bërë shkollë. Dhe tani që flasim bashkë, dhe tani që flasim bashkë është Baxho, po 80 milion euro, 80.000 euro të kanë vatur në xhep të Tërmetit. Pra këto janë vjedhje që janë bërë nëpërmjet Pollum Milorit. Janë vjedhje që është koka e vjedhjeve dhe tjetërsimit të pronave është Pollum Milori. Pollum Milori ka arritur deri aty sa në hartën e progonatit, atë që ka mund në dorë, pak edhe që e njoh vendin, terenin, ka hequr fare rrugën, nuk duket që kundi rruga në hartë midis për një 5-6 familje që shkon që shkon rrugë e makinës. E ka zhdukur. Pse e ka bërë këtë? E ka bërë për të përvetësuar sa më shumë klientët e tij, Sokol Guga me të vëllezërit. Pra, kjo është Tepelena. Këta ka mbështetur dhe ka përkrahur Tërmet Peçi nëpërmjet të cilëve ka vjedhur vetë. Po dora që ja jep këto prona
hajduti kryesor është Pëllumb Milori, të cilin e shkarkuan nga drejtoria SK-s Tepelen dhe e kanë çuar në drejtor të burgut në Bënç për ta hequr, është hequr minjan se është i mençur ai, di mirë ai se çka bër, por nuk u shpëton këtyre çka bër se gjurmët i ka mbrapa. Kështu. Zoti Islami, të rikthehemi te figurat kryesore politike, ku në rastin e Berishës duket se ka luhatje, po themi, të tij, duke qenë se ka rritur numrin e gafave dhe nga Saranda ka kërkuar Fredi Belerin, duke menduar se e kishte në podium. Si mendoni, çfarë është kjo lidhje e Berishës me Fredi Belerin, ndërkohë që ai është eurodeputet në Parlamentin Evropian për Greqinë? Është miqësi e hershme e Sali Berishës me grekët. Është për turp të tij, po ja them, turp Sali Berisha. Ti nuk je shqiptar. Ti mbulove krimin e 1994 të kryer nga Bejleri me shok në Peshkëpi. Turp të kesh që merr fut atë fytyrë në zgjedhje dhe në lista të mbyllura, po turp të kenë dhe ata që të shoqërojnë ty dhe të pranojnë që të bësh një gjë të tillë, sepse s'pas kanë qenë shqiptar as njëra palë, as tjetra, që kanë pa gjak, si të PD-s dhe të PS-s pra PPSH-ja. Ty zoti Berisha, ti, po të drejtojmë ta shikosh, shiko mirë, se ti kam thënë këto gjëra në 97 të kam ardhur në zyrë. Dhe të kam thënë pse nuk anullove 7.500, pse nuk ktheve pronarëve të ligjshëm, pse nuk vure njerëz të ndershëm në pushtet, pse u prishe me amerikanët, e tjera që gjëra të kam thënë di mirë ti. Tani ti ke rrudhur, nuk s'kam çfarë të bëj, unë e shikoj që nga artikulimet që flet për mitingje që i thua këmbës dorë, sa rriti e thatë zitha për vdekjen e papës. Pra ka rrudhur. Por për shetanzi dhe për pisloj që s'ka rrudhur, ai do ta hedhë vallën deri në fund sepse ka marrë parat nga grekët, i e paguar nga grekët, zoti Berisha që të vësh Belerin atje. Turp të kesh. Po ta them zoti Berisha, turp të kesh ti, ta ketë turp dhe turp e faqenses dhe për të gjithë ata që të vinë mbrapa dhe të shoqërojnë të Partisë Demokratike. Se pas keni qenë të tërë tradhtar, të pa vlerë, të mos them në llaf tjetër. Si mendoni me këtë gjendje mendore që është Berisha, a është në gjendje ai që të drejtoj vendin nëse zgjidhet kryeministër pas zgjedhjeve të 11 majit? Njerë nuk do zgjidhet kryeministër, nuk do bëhet zgjedhje, nuk do ketë kështu votime, por ditë them këtë që ai ka mbaruar dhe biologjikisht, jo më politikisht që po. Dhe kështu që unë bëj thirrje, në kanë mbetur një 5-6 vetë të ndershëm atje në Partinë Demokratike, të mblidhen, ta shkarkojnë dhe të bëjnë zgjedhjen e kryetarit të tyre të kryesisë Partisë Demokratike me njerëz të djathtë, të ndershëm dhe ardëtar. Se deri tani ka vetëm bastard që ka mbledhur rreth vetes Sali Berisha, që i thonë jesmen, po s'ka këllçe që i thonë, ore zotri, dalën çik se Shqipëria s'është jotja. Dhe Shqipëria si vetëm ti ka 100.000 burrash, ajo Shqipëria që janë demokrat. Ndërkohë brenda Partisë Demokratike kanë nisur domethënë përplasjet midis eksponentëve kryesor, duhet thënë, duke qenë se Belind Kolliçi ka deklaruar se në këtë fushat eksponentët e Partisë Demokratike nuk po luftojnë që Berisha të bëhet kryeministër, por që të fitojë Partia Demokratike. Nga ana tjetër Flamur Noka thotë se ky është një lapsus i Kolliçit dhe nuk duhet marrë si i mirëqen. Ju si mendoni, eksponentët kryesor të Partisë Demokratike po luftojnë që ta shmangin Berishën që ai të zgjidhet kryeministër nëse fiton zgjedhjet pas 11 majit? Shiko, është lufta brendalloj dhe kjo është në të gjitha forcat politike, në dy forcat politike të mëdha. Kështu ka qenë lufta në Partinë e Punës, se këto janë Parti e Punës të dyja janë PPSH-ja, PD-ja dhe PS-ja. Dhe lufta bryllat brenda partisë këta e kanë pasur në historinë e tyre 80 vjeçare, që kur janë krijuar dhe morën pushtetin, deri sot e kësaj dite e kanë trajtuar Shqipërinë dhe e kanë drejtuar duke vrarë njëri tjetrin, duke vrarë popullin, duke futur me mira njerëz në burg, duke internuar me 10 mijëra të tjerë,
dhe është krejtësisht normale lufta për natyre. Zoti Islami, përveç gjuhës agresive që është përdorur deri diku në këtë fushat, në një takim elektoral në Ostren, ka plasur, si me thënë, edhe dhuna fizike, ku fillimisht policia ka akuzuar Xhelal Mziun se ka qenë i përfshirë në një konflikt fizik me një nga punojësit e Bashkisë së Bulqizës, ndërkohë sipas pamjeve filmike dhe vetë reagimit të Xhelal Mziut, ai thekson se nuk ka qenë i përfshirë, por njerëz të Partisë Socialiste kanë provokuar dhe kanë goditur kryetarin e forumit Partisë Demokratike dhe element të tjerë të kësaj force politike. Ju si mendoni, ku po shkon kjo fushat elektorale me këtë lloj dhune, qoftë verbale por edhe fizike? Që janë të dhunshëm, që janë kriminal dhe që janë përçarës, dihet komunistët shqiptarë. Dhe në vazhdin e asaj strategjie vazhdojnë të bëjnë fushatën. Por me që dëgjova sot nga lajmet edhe nga shtypi, shikoj edhe nga mediat, nga këto portalet, që Xhelal Mziu s'ka qenë fare atje. Por ata komunistët bëjnë diversion, zotëri. Unë e kam thënë në mënyrë të përsëritur, janë mjeshtrat e mjeshtrave të propagandës. Nuk ka si komunistët shqiptarë për propagandë, për dëbinjyre, për mashtrim. Gënjejnë qytetarë shqiptarë, gënjejnë pa skrupull, pa pik turpi, pa pik përgjegjësie. Këtë kanë bërë të rjetën. Mësova që atje ka vajtur dhe shefi një nga këta të bashkisë për ndihmën sociale, që të shikonte se kush ka shkuar nga bashkia në atë mbledhje me qëllim që t'i presin ndihmën sociale. Deri këtu arrin këta. Këta s'kan mundësi të na presin ajrin orës, edhe ajrin do na e prisin. Këta kriminal, këta bandit, këta immoral, këta plera që po dalin sot edhe po qeverisin akoma Shqipërinë. Këta janë, këta fllëqësira. Ne s'kemi që bëjmë, por këtu doli që s'ka qenë Xhelal Mziu dhe këta kanë bërë diversionat. Si mendoni, sa rrezikohen zgjedhjet e 11 majit nga element të tillë që prodhojnë situata të tilla dhune? Pra që kohë sa ne jemi vendi NATO-s dhe kemi Amerikën aleat dhe kemi përfaqësues të Amerikës këtu, nuk do bëjnë dot asgjë nga ato që kanë plan, po thjesht përmbullojnë ujrat. A mendoni se SPAK do duhet të ndërhyjë në të tilla raste dhe të rrisë presionin në mënyrë që të ketë një situatë më të qetë në ditën e votimeve? Është i vonuar. Nga momenti që vërtetohet që në mitingun ose në mbledhjen në fushatën elektorale të Partisë Demokratike ka vajtur drejtori i ndihmës sociale në Bashkinë e Bulqizës, që është e Partisë Socialiste aktualisht, ka vajtur në mbledhje, ai duhej arrestuar. Si e komentoni faktin që gjykata e posaçme i ka kërkuar SPAK-ut që të hap procedim penal ndaj Olta Xhaçkës dhe bashkëshortit të saj Artan Gaçit për aferën e pronave në jug të vendit, ndërkohë që SPAK-u e ka apeluar këtë vendim, pra këtë kërkesë më saktë, dhe nuk ka nisur një procedim penal kundrejt këtyre dy personave? Është në vazhdën e shkeljes së vendimit të gjykatës kushtetuese, në vazhdën e grup shteti që është bërë drejtësi, që gjykata kushtetuese vendosi që Olta Xhaçkës i hiqej imuniteti dhe parlamenti nuk ja hoqi imunitetin. Tani që ajo është pa imunitet, tani kanë nxjerrë skalonin e dytë në mbrojtje të Olta Xhaçkës. Kanë nxjerrë prokurorët e SPAK-ut. Kemi menduar deri në vendimin e dieshëm të SPAK-ut, kundërshtimi që ka bërë për ta quar Olta Xhaçkën para drejtësisë, kemi menduar që SPAK-u ishte për të bërë drejtësi dhe është në mbrojtje të drejtës dhe të zbatimit të ligjit në Shqipëri. Dje pam që SPAK-u që ka vegle Edi Ramës, ka që thjeshtës, ata që kanë ndërtuar SPAK-un, të venë atje të ulen këmbkryq me të shkojnë zotërit e ambasadës edhe zonja ambasadore amerikane që është atje ngarkuar me punë, që është
në ambasadën amerikane, të shkojnë dhe të thotë si shkoj që po bëni, por nuk po shkojnë, ne nuk po manifest po bëhet. Praktikisht më falë, praktikisht zotëri, unë nuk di se çfarë po bëhet me SPAK-un dhe me qëndrimin amerikan ndaj SPAK-ut. Nuk po e kuptoj, fare. Duke mbetur tek pjesa e SPAK-ut, si mendoni pse struktura e posaçme nuk ka bërë goditje të mëdha para zgjedhjeve, apo i ka lënë ato të gjitha pas 11 majit? Jo, s'ka lënë asgjë pas 11 majit. Komandohet nga Edi Rama, u vërtetua 4 Shqipërisë dje me kundërshtimin që ka bërë SPAK-u kundër vendimit të gjykatës që Olta Xhaçka të dilte para drejtësisë, SPAK-u e tregoi veten se kush është. Kaq, nuk është nevojë të mbaj leksione. Po në këtë rast, çfarë duhet të bëjnë amerikanët për t'i dhënë më shumë forcë goditëse SPAK-ut dhe për t'i krijuar ato kushte të pavarësisë tij? Ta pastrojnë nga komunistët të SPAK. Kaq. Si mendoni, a do të rikthej vëmendjen Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt Shqipërisë dhe kundrejt elementëve të korruptuar për t'i shpallur ata non grata, apo për të pasur një listë të caktuar kundrejt politikanëve më të korruptuar që do të vërtetohen nga gjykata, po themi pasi të zgjidh më parë luftën në Ukrainë? Nuk e di, nuk mund ta parashikoj. Si parashikoj dot. Në qoftë se i referohemi rastit të Bosnjë-Hercegovinës sa i përket Milorad Dodik, dhe duke qenë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të rikthejnë vëmendjen në rajonin e Ballkanit. Po Dodiku është një presidentuc që s'ka as i pesh në arenën botërore dhe në Europë. Nësa Shqipëria është shtet sovran. Si mendoni, a do të ketë lëvizje të caktuara të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me zgjedhjen e ambasadorit të ri, por konkretisht edhe pas 11 majit? Është çështje e brendshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk mund ta përcaktoj. As i jap mendim, se nuk e njoh politikën e brendshme amerikane. Po sa i përket zgjedhjes së kryeministrit të ri që mund të jetë Edi Rama ose Berisha në këtë rast, si mendoni cila do jetë qasja e Shtetet të Bashkuara të Amerikës kundrejt këtyre dy figurave? Nga sinjale që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk do bëhen zgjedhje. Dhe përpasoj nuk do jetë asnjëri nga këta. Megjithatë, do rrojmë e do shohim. A mendoni se mund të ketë skenar të tillë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të shmangin si Berishën ashtu edhe Ramën pas zgjedhjeve për të qenë kryeministër dhe mund të fillojnë negociata me element të tjerë politik, kryesisht ata të partive të vogla? Partitë e vogla janë partive të mëdha dhe amerikanë nuk merren fare me ta, si marrin fare në konsiderat që ta dish. Po edhe që duhet përmbysur kjo klasë politike komplet PD, PS, Partia e Punës Shqipërisë. Këtë e kemi dëgjuar, është artikuluar për herë, thuhet natë për natë, ditë për ditë, në çdo orë, e thonë njerëz të ndryshëm, qytetarë të ndryshëm, politikanë të ndryshëm, e thonë të tërë. Se sa do ta bëjnë amerikanë, nuk e di, thashë janë paparashikueshëm amerikanët. Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Edhe unë ju falenderoj juve për ftesën. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.